Një javë para fillimit të procesit mësimor për arsimin panuniversitar në Durrës, jo të gjitha godinat arsimore janë gati për pritjen e nxënësve. Drejtoresha e Drejtorisë Arsimore Rajonale Lindita Muka thotë se nga katër shkollat të rikonstruktuara në dy vitet e fundit, vetëm dy do të hapin dyert këtë fillim viti të ri shkollor, dhe ato janë shkollat 9-vjeçare 14 Nëndori dhe Jusuf Ferra. Përsa i përket shkollës 9-vjeçare Myslimida, ku pak ditë më parë u zhvillua një protestë e nxënësve dhe prindërve të zonës, është duke u negocuar për bazën materiale, ndërsa për shkollën 9-vjeçare Maria Kaçulini, kantieri ndërtimi të shënde i hapur. Ndërkohë në rajonin e Durrësit janë edhe dy shkollat të tjera 9-vjeçare Jusuf Puka në qytetin e Durrësit dhe Muharrem Dollaku në Shijak, të cilat kanë nevojë për ndërhyrje urgjente. Unë mund t'ju them me bindje që Shkolla 14 Nëndori, e cila ka bërë një rekonstruksion total, është gati, do të jetë gati për fillimin e vitit shkollor. Gjithashtu, shkolla Isuf Fera do të jetë përsëri dhe kjo gati për fillimin e vitit shkollor. Këto janë të pajisura edhe me materialet e duhura, banka, tavolina, baza materiale që duhet për një shkollë. Kurse përsa i përket shkollës Myslim Hidri, kjo shkollë ka përfunduar. Prindit të mos shqetësohen për arsye sepse në bashkëpunim me Njësinë Vendore dhe me Ministrinë e Arsimit po bëjmë të gjitha përpjekjet për ta zgjidhur situatën sepse aty mungon vetëm baza materiale. Lidhur me vijushmërinë e restaurimeve në shkolla Muka thotë: Shkolla Marie Kaçulini është ende në punime e sipër. Shpresojmë shumë që punimet e ecin më shpejt, me ritme më të shpejta, që dhe kjo shkollë të na mundësoj fillimin e punës të gjithë mësuesve dhe të stafit të kësaj shkolle, brenda kësaj shkolle dhe të çlirohemi nga bërja e mësimit mbas dite në endar në dy shkolla, pra tek shkolla Leonik Tomeo dhe tek shkolla Benardina Qeraxhi. Në këtë moment flasim vetëm për shkollën Isuf Puka, që unë mendoj që është vënë në listën emergjente të Njësisë Vendore, që ka nevojë për ndërhyrje, sepse është dhe një shkollë e ndërtuar vite më përpara. Në bashkinë e Shijakut kemi shkollën Muharrem Dollaku, ku tavani i katit të tretë të shkollës është i rrezikshëm dhe mësimi zhvillohet në katet e mposhtme. Të gjitha objektet e tjera arsimore janë gati të hapin dyert. Mësues të shkollat janë lyer dhe janë bërë gati që më 7 shtator të presin mbi 60.000 nxënës që ulin në bankat e arsimit para universitar në Durrës.